Lekë Dukagjini ishte bashkëkohës i Gjergj Kastriotit. Historia e njeh të dy si princër trashëgimtarë që u lartësuan kur morën në sundim dy principatat që mbanin mbiemrat e tyre. Leka të Dukagjinëve pas vdekjes së të atit, pal Dukagjini në 1446 dhe Gjergji të Kastriotëve më 1443, 8 vjet pas vdekjes së të atit Gjon Kastrioti. Principata e Dukagjinëve kishte si kryeqendër qytetin e Lezhës, përfshinte Zadrimën, zonat në veri dhe në veri lindje të Shkodrës dhe shtrihej deri thelltrojeve të Serbisë së sotme me kryeqendër të dytë, qytetin e Ulpianës afër Prizrenit, ndërsa Principata e Kastriotëve me kryeqendër Krujën përfshinte Matin dhe Krahinën e Dibrës, duke u shtrirë nga kështjella e Rodonit në bregdetin e Adriatikut. Kanuni i Lekë Dukagjinit është një vepër unikale me frymë humaniste të periudhës së rilindjes europiane në gjuhën shqipe, e cila megjithse u përfol dhe vazhdon të përflitet, edhe sot e kësaj dite është vlerësuar nga studiues serioz, vendas dhe të huaj, si një vepër monumentale. Kontribut në thesarin e kulturës botërore dhe autori saj, Lekë Dukagjini është cilësuar një personalitet imponues, e hero kombëtar i popullit të vet. Shumë shkrimtar dhe artist i kanë kushtuar vepra. Si apokrifi i Lekë Dukagjinit kanë betur portreti Simon Rotës, i cili e paraqet autorin e kanunit në pamje ballore me një vështrim të mprekt, ku bashkohet zgjuarësia dhe urtësia. Veshur me një jelek të kostumit tradicional të malësorve të veriut, me shpatë në brez dhe me një dorëshkrim të kanunit në dorën e majtë, që të sugjeron intelektualin humanist të shekullit të 15.